Përshëndetje nga studia lajmeve të dashur televizionist të televizionit Tres, si zakonisht do të japim edicionin informativ. Lajmet do të fillojmë me të rejat që kanë ndodhur në vendin tonë. Presidentët e vendeve anëtare të NATO-s, të Europës Qendrore dhe Lindore, në mesin e të cilëve edhe presidenti Stevo Pendaruski, dhanë deklaratë të përbashkët të shkruar lidhur me vendimin e Rusisë për aneksimin e paligjshëm të territoreve ukrainase, në të cilën sërish prekin mbështetjen për sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës. Ne, presidentën nga Europa Qendrore dhe Lindore, nga vendet lindore të cilëve vizituan Kievin, gjatë luftës dhe personalisht të dëshmuan pasojat e agresionit rus, nuk mund të heshtim për para shkeljes flagrante të së drejtës ndërkombëtare nga Federata Ruse dhe në këtë drejtim bëjmë deklaratën e më poshme. E shprehim edhe një herë mbështetjen tonë për sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës. Ne nuk njohim dhe nuk do të njohim kur për pjekjet ruse për të aneksuar ndonjë territor Ukrainas, thuhet në deklarat. Fuqishëm qëndrojmë, thuhet më tej, në vendimin e samitit të NATO-s në vitin 2008 në Bukuresht për antarësimin e Ukrainës në të ardhmen. E mbështesim plotësisht Ukrainën në mbrojtjen e saj kundër pushtimit rus. Kërkojmë që Rusia të tërhiqet me një herë nga të gjithë territoret e pushtuara dhe inkurajojmë të gjithë aliatët që të rrisin dukshëm ndihmën Ukraine për Ukrainën. Kushdo që kryen një akt agresioni duhet të mbaj përgjegje dhe të sillet para drejtësisë, qëndron në deklaratën e përbashkët. Kuvendi i Maqedonisë së Veriut në vazhdimin e mbledhjes së 86 votoi vazhdimin e afatit të gjendjes së krizës për shkak të mungesës së energjisë elektrike në territorin e gjithë shtetit si dhe për shkak të mungesës së energjisë për ngrohje në Shkup. Me 83 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, u votua vazhdimi i afatit e ekzistimit të gjendjes së krizës në gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut për shkak të mungesës së energjisë për ngrohje dhe gjendjes në tregjet energjisë elektrike, ndërsa me 86 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, u votua propozim vendimi për vazhdimin e afatit e ekzistimit të gjendjes së krizës në rajonin e qytetit të Shkupit për shkak të mungesës së energjisë dhe ngrohjes, së mundësisë për shfrytëzimin e lëndëve djegëse alternative dhe gjendjes së tregut energjisë së ngrohjes. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do t'i dhurojnë Maqedonisë së Veriut 78 milion dollar për pajisje dhe avansim të kapaciteteve të armatës, kumtoi Ministria e Mbrojtjes Slavjanka Petrovska. E morëm lajmin për mbështetjen aliate dhe gjithsej 78 milion dollar të cilët do të destinojnë në projektet e nevojshme që të arrim qëllimet e NATO-s të shkatësive dhe do të na mundësoj që në mënyrë edhe më intensivitet të zhvilloj kapacitetet të modernizohemi, të pajisemi dhe të kemi mbrojtje të fuqishme kibernetike. Armatë moderne dhe të avancuar, partneritet mes Maqedonisë së Veriut dhe SBA-s, nuk do të thot vetëm mbështetje politike, nën kuptohet edhe bashkëpunimi dhe mbështetje për ndërtimin dhe avancimin e shkatësive dhe kapaciteteve të armatës tonë. Në 30 vitet e kaluara, Shtetet e Bashkuara të Amerikës është partneri ynë strategjik dhe aliat në realizimin e këtyre qëllimeve, tha Petrovska. Ministria e falimderoi Shtetet e Bashkuara të Amerikës për mbështetjen. Përndryshe, gjatë ditës së djeshme, përfaqësuesi të kreu shtetëror reaguan mbi idenë se shefi të shtabit të përgjithshëm, general nën kolonelin Vasko Gjurçinovski, për kthimin e shërbimit të detyrueshëm ushtarak. Këto ishin aktualitete që ka ndodhur në vendin tonë, ne lajmet do të vijojmë më të reja që ka ndodhur në rajonin tonë. Komuna rurale që ndëzhu vazhdojnë me realizimin e shumë projekteve. Kohëve të fundi, sidomos të realizojnë projekte për regullimin të pjesës qendrore të komunës. Kryetari i komunës Arjan Ibrahim, në lokale të biros për zhvillim rajonale në Shkup, në shkruajti kontratë për përkrakjen financiare të një projekti për regullimin e qendrës dhe disa rrugëve lokale me drejtorin të biros Ramis Recepi në një vlerë prej 60.000 eurove. Kryetari i komunës Qendërzhup Arjan Ibrahim tha se komuna Qendërzhup në kontinuitet ka patur përkrahje nga kjo biro, gjë që ka ndikuar në financimin të shumë projekteve, sidomos në ndërtimin e rrugëve lokale në Qendërzhup.
Këshilli i komunës Dibër për shkak të uljes drastike të numrit të filloristëve që faktikisht sjell në pikpyetje numrin e paraleleve në komunën, ka sjell vendim që paralele të funksionojnë me më pak nxënës se sa 20, që është një e drejtë e Këshillit të komunës, por që pastaj vendimi përfundimtar e sjell Ministri i Arsimit dhe Shkencës. Për këta vendime, kryetari Këshillit të komunës Dibër, Fuas Pahiu, thotë si janë vendime me qëllim që të mbahet numri paraleleve në të 3-9-vjeçare të komunës Dibër, me që paralele tani ka një numër shumë të cënuar të nxënësve fillorist. Situata me uljen e nxënësve të shkollave të Dibrës vërehet edhe me përmasa shqetësuese nga viti në vit. Këtë vit në tre shkollat në vjeçare të Dibrës, në klaset e para janë regjistruar gjithset 127 nxënës, numër që është shumë i vogël në krahasim me vitet e kaluara. Në shkollën fillore Penesia janë regjistruar gjithset 66 fillorist, në shkollën fillore Said Najdeni 28 dhe në shkollën fillore Riste Ristevski në fshatin Kosovras të Poshtëm 33 fillorist. Për shkak të këtij numri të ulët të paraleleve në 3-9-vjeçaret, ka numër të nxënësve në 20 që do të thotë se janë në normë ligjore për të themeluar paralele. Ashtu mesatarisht në 4 paralelet në shkollën Penisja numri nxënësve është 16, në shkollën Said Najdeni në 4 paralelet numri mesatar është nga 7 nxënës dhe në shkollën në fshatin Kosovras nga 4 paralelet mesatarisht ka nga 10 nxënës. Këta numra shqetësue, si që tha në seancë, rrezikojnë edhe mbylljen e disa paralele dhe normalisht edhe ngeljen pa punë të arsimtarëve. Kryetari Këshillit Fuas Pahiu, pas miratimit të vendimeve për uljen të numrit të nxënësve në paralele që do të thonë do 20, thosë se është një rrugëdalje që mundëson ligji për arsim fillor. Para disa muajve u ndërtua unaza e rrugës në afërsitë të spitalit të Dibrës, por shumë shpejt në këtë unazë u paraqiten probleme dhe dëmtime, në këtë unazë u paraqiten edhe një grup e cila drejt për drejt rrezikon komunikacionin. Pas reagimit të pushtetit vendor që faktikisht finanson këtë projekt dhe ndërtimit unazës, ndërmarrja që nuk realizoi projektin, ashtu si duhet ka filluar edhe është në fazën e mbarimit të mbushjes së gropës. Bëhet fjalë për një unazë e cila jep një kontribut të madh në lidhje me sigurimin në komunikacion të qytetit. Kjo unazë gjendet në rrugën shumë frekuentuese, me që kjo është rruga e qytetit që gjendet në afërsitë të spitalit, por edhe rrugë rajonale dhe ndërkombëtare, me që në këtë rrugë realizohet komunikacioni për në vend kalimin kufitar plan. Në turneu ndërkombëtar Struga Open që u mbaj gjatë ditës së djeshme, pjesëmarrës ishin edhe antarët e karate klubit Dibra. Sipas trajnerit të klubit Durim Paçuku, karatistët Dibran kanë dominuar në shumë kategori. Tre vendet e para në këtë turni kishte Sara Duka, Era Koxha dhe Vlera Sela. Vend të dytë morën me lekë 4, kurse vendet të treta fituan Genta Sela, Ema Qutra, Edon Riza, Blina Gorenca, Hana Franku dhe Amir Duka. Dhe pjesë marës të tjerë nga Dibra o prezentuan shumir në këtë turnir, morën pjesë karatistën nga vendi jonë, por edhe nga vendet të rajonit. Në kuadër të ligës së tretë të Perëndim, futbolistët të Korapit ishin në koqir kundër ekipit të Liris nga Gërçari. Në stadiumin e qytetit në Dibër, Korapi mundi Lirin me rezultat 4-1. Në këtë ndeshje, Trimi Ambari shënoi 2 herë, kurse Edin Mesovski dhe Bleron Muça nga 1 herë. Në ndeshje, futbolistët Dibran dominonin gjatë 90 minutave. Udhëheqësia e klubit të Korapit potencon se Korapi shumë shpejt do të kthehet ligës së dytë futbolistike. Shikues të respektuar, këto ishin lajmet, bashkë, miru pafshim.